Të nderuar teleshikues, pak vite më parë, ndërsa Shqipëria arrinte numrin befasues të 63 universiteteve, vendet e zhvilluara europiane kishin dhe kanë një standard, sipas të cilit duhet të ketë mesatarisht një universitet për 1 milion banor. Tek ne edhe pas mbylljes me të drejtë, pas vitit 2013 të 22 universiteteve, ka ende 36 të tjera. Por siç u tham në hapje të këtij edicioni, problemi më shqetësues mbetet ai i plagjaturave, të punimeve dhe marrjes së titujve shkencor. Mjeku dhe studiuesi Taulant Muka prej disa kohësh ka nisur denoncimin me raste dhe me emra konkret të këtij fenomeni. Një denoncim që solli dorëheqjen në zëvendës ministrit të Arsimit Demo. Në hapësirën e intervistës sonte ne kemi të ftuar pikërisht zotin Taulant Muka, i cili sot solli një rast të ri plagjature, por jo të një emri të ri. Zoti Muka, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Në fakt ky duhet ishte kryelajmi, por ju na i keni përmbysur pak, sepse vetëm disa minuta më parë kryeministri Edi Rama ju ka emëruar zëvendës ministër të Arsimit. Çfarë ka ndodhur dhe ata që po na ndjekin ndoshta do të besojnë se i gjithë kjo luftë juaja është bërë për të marrë këtë postë? Mirëmbrëma Beti. Për të rrëzuar zotin Demo dhe për të marrë ju karikën e tij? Në radhë parë, siç e shikoni, unë e mbajta fjalën dhe jam këtu në studio, pavarësisht rastit që do diskutonim. Është e vërtet, sot është bërë emërimi im si mësues ministri i Arsimit, Rinisë dhe Sporteve. Unë personalisht ka qenë një propozim i kryeministrit të vendit, zotit Edi Rama, të cilin unë e kam menduar për një kohë të gjatë dhe kam reflektuar, dhe në pozicionin ku ndodhet situata shqiptare, por edhe në atë që unë dua dhe mendoj më të mirën për vendin tim, thash e mendova me shumë kujdes dhe besoj që ishte vendimi i dur. Tani që jeni bërë zëvendës ministri i Arsimit, do ta vazhdoni betejën e plagjaturave, pra do të denonconi raste të reja? Ende si jam bërë sepse pritet dekretimi nga presidenti i Republikës. Por në faqen e kryeministrisë, emri juaj? Por është e vërtetë, unë do e vazhdoj të betej dhe nuk ka të bëj me emrat, ka të bëj me sistemin. Siç që kemi diskutuar dhe kam diskutuar në media, unë luftoj fenomenin dhe dua të bëjmë një reformë të thellë të sistemit arsimor dhe kryesisht arsimit të lartë në Shqipëri, për shkak sepse ndodhet në një situatë jo ashtu siç ne e dëshironim. Dhe unë i qëndroj gjitha premtimeve që kam mbajtur dhe personalisht do bëj të pamundurën brenda fuqive që më jep dhe pozicioni dhe mbështetja e qeverisë shqiptare për të realizuar atë reformë që ne gjithë duam si shoqëri. Cila është kjo reformë? Çfarë i keni kërkuar konkretisht kryeministrit Edi Rama? Ideja është që unë di që ka një angazhim konkret nga Ministria e Arsimit për të marrë rishikimin e titujve akademik të dhënë në vitet e fundit dhe mendoj se ky proces do vazhdoj. Dhe ne duhet mendojmë kujdesshëm në këtë periudhë që të ftojmë emrat më të mirë të akademisë shqiptare që të bëjmë pjesë e procesit dhe që të japin një standard të ri dhe një besim të ri shoqërisë shqiptare. Unë gjithmonë personalisht, por ky është mendimi im personal, pasi unë ende se kam marrë atë pozicion dhe do jetë pjesë e pastaj diskutimeve të gjerë, mendoj që gjithmonë reforma duhet fillojë nga lart poshtë. Pra, ne kemi edhe një rast ngjashëm që është rasti i vettingut në drejtësi dhe besoj një gjë ngjashëm duhet fillojë edhe në sistemin arsimor. Por sigurisht, ajo që është e rëndësishme është të hapet debati publik, të mblidhen gjithë ekspertët dhe të ekspertët më të mirë, dhe kur flas për ekspertët, flas për ata që vërtet kanë botime të nivelit lart, që janë akademik dhe që kanë një karrierë të mirë shkencore. Pra, ju kërkoni vetting për titujt shkencor, ndërkaq që prej vitit 2013 deri më tani të gjitha punimet shkencore, doktoraturat, mund të gjenden online. Problemi qëndron tek ato doktoratura apo punime shkencore që nuk gjenden online dhe që i përkasin përpara viteve 2013. Si do të veprohet? Beti, meqense edhe ky lajm ishte i minutave të fundit, më lër ndaj diçka përpara se të kaloj aty. Unë personalisht, domethënë, po do lëvizja në Zvicër. Dhe në Zvicër më prisë një punë si shef i një grupi kërkimor në sëmundje e diabetit dhe sëmundje kardiovaskulare, që është dhe pjesa ime dhe ekspertiza ime profesionale. Dhe e lash atë pozicion për të ardhur këtu në Shqipëri dhe nuk ishte vendimi i thjeshtë për vetë faktin që duke filluar që nga rroga, që nga pasioni që unë kam, etj. Dhe era pikërisht për të bërë këtë proces, për ndihmuar shtetin shqiptar me ekspertizën që kam, që të bëjmë një proces sa më transparent dhe të kujdesshëm. Mendoni se do t'i arrini kësajt? Dhe në lidhje me pyetjen që bët, është e vërtet që ka dhe doktoratura që janë të para viteve 2003,
ajo duhet parë me kujdes sepse unë nuk e di legjislaturën shqiptare, për ato çdo doktoraturë duhet jetë publike. Domthonë doktoratura unë si shkencëtar e kam pasaportën time, para me atë paraqitem dhe nuk duhet kursesi të mbahet në sirtar dhe as me kyç, sepse nuk është sekret shtetëror. Doktoratura mbrohet në publik dhe rrjedhimisht ai libër doktorature duhet jetë i aksesshëm për gjithë. Ndërkaq që jemi përpara faktit që këto punime doktorature nuk gjenden, vetë ata që janë bërë doktor shkencash apo që kanë marrë titujt, nuk i publikojnë askund, i fshehin. Pikërisht, nëse ky fakt është i vërtet, dhe unë të besoj sepse kam dhe eksperjenca nga kolegët e mi që kanë bërë kërkesa përpara drejtuar bibliotekës kombëtare apo bibliotekave tjera për të marrë akses te këto doktoratura dhe nuk e kanë. Dhe duhet luftojmë dhe unë do bëj gjithçka e mundur që çdo gjë të jetë transparente, sikur se e thash, nuk duhet merrem me individ, duhet merrem me fenomenin dhe pikërisht unë duhet të bëhet ai pastrim i kujdesshëm dhe duhet menduar me hapat kujdesshme gjithashtu. Zoti Muka, duke patur parasysh edhe nivelin e lartë të personave që ju keni denoncuar, zëvendës ministri i arsimit, zëvendës rektori i Universitetit të Tiranës me faktin me rastin e dytë që denoncuam sot në edicionin qendror të lajmeve, do të hasni në një rezistencë të jashtëzakonshme, pasi të parët që kanë bërë plagjatura janë pikërisht njerëzit që ose një pjesë e tyre janë ata që drejtojnë institucionet arsimore në vend apo që janë profesorë nëpër universitete. Do të përballeni edhe me një fakt të tillë. Unë mendoj që ka sinjale shumë pozitive që fillojnë me dorëshjen e zëvendës ministrit të kaluar nga qeveria shqiptare për një angazhim total në këtë proces. Fakti që dhe unë bëhem pjesë e procesit më jep më shumë mundësi që ta shikoj dhe ta supervizoj problemin më në brendësi. Dhe pikërisht ashtu sikur se thash, ashtu si edhe ti, edhe unë personalisht, dhe ky është mendimi im personal, e mendoj që procesi të fillojë nga pastrimi. Pra nga personat që mbajnë pozicionet e larta në institucionet e arsimit të lartë. Por sigurisht nuk do jetë lehtë, kemi të bëjmë me një sistem i cili mbahet në mënyrë të tillë për një kohë të gjatë, do ketë rezistencë të jashtëzakonshme, por personalisht unë jam i palëkundur për të shkuar deri në fund dhe për ta bërë reformën që ne gjithë e duam. Nga ana tjetër, situata paraqitet disi më ndryshe në Kosovë, ku ORCA, Organizata për Rritjen e Cilësisë së Arsimit, ka prezantuar raportin mbi integritetin akademik të Universitetit të Prishtinës, ku rezulton se 59% e profesorëve nuk i justifikojnë titujt. 208 profesorë apo 45% nuk e kanë asnjë punim shkencor të botuar në revista shkencore të indeksuara në database të përcaktuara sipas të gjitha rregulloreve. Pikërisht për këtë ne do të kemi në një lidhje të drejtpërdrejtë në Skype zotin Ron Gjinovci, i cili është drejtues i këtij institucioni dhe i cili ka bërë një punë të jashtëzakonshme për identifikimin e plagjaturave dhe titujve të pamerituar shkencor në Kosovë, një eksperiencë që duhet ta importojmë edhe në Shqipëri. Zoti Gjinovci, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Cila është eksperienca e mirë e Kosovës që mund të sjellim në Shqipëri? Më lejoni me uru Taulantin për detyrën e re. Ai dje ka qenë në Prishtinë, ka bënë një prezantim, edhe kemi pas sa problemet përbashkë ta kemi në këtë fushë. Ne në Prishtinë e kemi bërë këtë proces prej vitit 2016. Dhe kemi rri që në vitin 2017, në fillim të vitit 2018, ta nxjerrim një udhëzim administrativ që është ekuivalent me VKM-t në vendin tuaj, ku janë përcaktuar në mënyrë më strikte databaza në cilat duhet jenë të indeksuar me revistat shkencore ku do të publikojnë profesorët që duan të avancojnë dhe të kenë tituj caktuar akademik. Mirë po, rezultatet tona të fundit që i publikuam dje, ku ishte edhe Taulanti, tregojnë atë që ju përmendët më herët, që 59% të profesorëve të Universitetit Prishtinës, që është universiteti më i madh në vend, i vetmi që lëshon doktoratura, nuk i justifikojnë titujt e tyre akademik, pra nuk e kanë numrin e nevojshëm të punimeve shkencore sipas rregulativave në fuqi, pra për të pas ato tituj akademik. Zoti Gjinovci, por ka edhe një problem tjetër që ju e keni denoncuar, është fakti që shumë prej këtyre titujve akademik merren në Shqipëri, në universitetet private apo në universitetin shtetëror në Shqipëri. Është një fenomen i shqetësues në Kosovë fakti që në Shqipëri kjo puna e doktoraturave është shumë më liberale, në kuptimin që ato mund ta lëshojnë plot institucione dhe është goxha e pakontrolluar. Kjo ka shkaktuar një dëm të madh sepse
njerëzit vinë nga Kosova, i regjistrojnë doktoraturat dhe vazhdojnë t'jenë Kosova aktiv në përvendet e tyre të punës dhe ndërkohë pas disa vitesh i kryjnë ato nuk e din çfarë mënyre. Pastaj kthehen dhe punësohen si staf akademik dhe marrin titull caktuar akademik edhe e marrin qafë krejt shoqërinë tonë duke mos qenë gjendje me dhomë mësim studentave dhe domethënë duke... Zoti Gjinovci, edhe një pyetje të fundit, Universiteti i Prishtinës ka nisur një projekt për programimin e një software i kontrollues për indeksin e gjashmërisë apo plagjaturës eventuale në punimet shkencore të punuara në këtë institucion. Një software i cili do të mundsoj zbulimin e të gjitha plagjaturave, të gjitha kopjeve, dhe cili mund ta përdorim edhe ne në Shqipëri. Unë mendoj që duhet t'i bashkojmë forcat në të dy anë, edhe këto iniciativa që tashmë po duket që kanë filluar me vetë faktin që Taulanti do të jetë personin krye detyrës për ta bërë këtë gjë në Shqipëri. Unë jam shumë optimist që duhet bashkëvendohemi institucionalisht edhe nga aspekti i shoqërisë civile për të hyrë kësaj pune për shkak se të dy sistemet kanë impakt shumë të madh te njëra tjetra, e kam fjalën për sistemet e arsimit në lart, edhe pikërisht ajo që thatë ju, mujna me bashkëpunu në këtë mënyrë, pra me i bashku fondet, sepse këto programe janë shumë të shtrejta dhe në ato këshim në shërby të dy palëve për shkak se ne i përdorim gjuhën e njëjtë. Ju falenderoj zoti Gjinovci për këtë lidhje të drejtë me Skype nga Kosova. Kthehemi në studio me Taulant Mukën, t'ju quaj mjek studiues apo zëvendës ministër tani? Taulant, mjek, unë jam shkencëtar radh parë, por zoti Muka, mund të shtoja diçka në lidhje me rastin e Kosovës. Faktikisht Kosova po bën një punë të jashtëzakonshme dhe është për t'u përshëndetur dhe është një mundësi inspirimi edhe për Shqipërinë. Dhe atje puna vjen nga shoqëria civile. Pra shoqëria civile ka bërë një qasje shumë të mirë, gjithë së bashku kërkojnë reformën në arsimin cilësor. Dhe kanë arritur për herë të parë të bëjnë gjithë politikanët në Kosovë, nga të gjitha ngjyrat, i bëjnë bashkë për të marrë një reformë që lidhen pikërisht me dhënien e titullit akademik. Dhe pikërisht një gjë e tillë duhet ndodhi në Shqipëri. Nuk varet çdo gjë nga Taulanti. Taulanti është një individ. Nuk varet çdo gjë nga Ministria e Arsimit. Duhet vi si kërkesë nga shoqëria shqiptare, duhet vi kërkesë nga shoqëria civile dhe duhet bashkohemi të gjithë pavarësisht ngjyrave politike për të bërë një reformë që ka të ardhmen e brezave të rinj në duar. Po, zoti Muka, në fakt e vërteta është që unë edhe vetë personalisht kam hasur në një rezistencë për të mos e denoncuar këtë fenomen, qoftë nga shoqëria civile, qoftë nga komuniteti i gjëri pedagogëve, të cilët janë të parët që duhet ta denoncojnë fenomenin, po qoftë edhe nga media. Nuk ju kanë përkrahur aq sa duhet, edhe për ndjeshmërinë e këtij debati. Është e vërtet. Kemi të bëjmë me një fenomen i cili ka çuar individ në pozicione të cilat ndoshta nuk i meritojnë dhe që rrjedhimisht kanë edhe pushtet. Dhe të kemi këtu parasysh që dhe mediat, domethënë nga eksperjenca personale, janë të lidhura edhe me universitetet private, që rrjedhimisht fillon edhe me një proces që ndoshta nuk dëshirojnë që këto probleme të ndalin. Por gjithsesi, edhe një herë mendoj që nëse ne të gjithë bëhemi bashkë, ne mund t'ja dalim. Një individ i vetëm mund të arrijë të bënte diçka, por nëse ne si shoqëri mbledhim forcat, gjithë si student, prindër, shoqëri civile dhe partitë politike ku çfarë lloj ngjyre janë, duhet të angazhohemi, të ndërmarrim një reformë cilësore në arsimin e lartë, një reformë e cila i jep bazë meritokracisë për zhvillimin e karrierës akademike. Nëse prej 4 vitesh dhënia e titujve të doktoraturës është ndërprerë në Universitetin Shtetëror, në universitetet private është bërë nami. Dhe një nga denoncimet që ju keni bërë gjatë këtyre ditëve ka të bëjë edhe me plagjaturat në universitetet private. Është e vërtet. Çfarë keni denoncuar? Vajti shumë për këtë isha i ftuar sot. Domethënë nuk e dija që këto gjëra do ndodhin. Kryeministri Rama ju aprishi planin, na e prishi planin gjithëve. Ideja është e tillë që faktikisht në vitet e fundit i është dhënë universitetet private drejta për të dhënë titull akademik. Dhe ka të dhëna të padiskutueshme që me këto doktoratura ka pasur abuzime. Dhe ky proces duhet fillojë, këtë proces duhet fillojë me emra konkret universitetesh private, sepse me të njomin, me të thatin digjet edhe i njomi. Ideja është e tillë. Domethënë të gjitha universitetet private kanë dhënë titull akademik ose një pjesë e tyre, sepse unë nuk jam djeni. Ju keni denoncuar edhe rastin e një drejtuesi, se nuk e thoni emrin e tij. Siç keni thënë emrin e zotit Demo, siç thatë emrin e zotit Dosti. Sot jam edhe në një pozicion tjetër. Dhe unë nuk i shoh universitetet edhe në pozicionin që isha si armiq. Ne, si universitet private, si universitet publike, janë pasuri e këtij vendi. Por, ne nuk duhet lejojmë kursesi që të ketë abuzime me statusin që ju jepet.
Dhe këtyre universitete, pavarësisht private apo publik, duhet të krijojnë standarde në dhënien e titujve akademik, në mënyrë që nesër të gjithë titujt akademik të jenë me vlerë, që t'i shërbejnë shoqërisë shqiptare për zhvillimin e ekonomisë, mund t'i shërbejnë përveç se edukimit që ju bëhet brezave të rinj, por janë edhe intelektualet shqiptar, pra mendja e një vendi që që janë sot dhe do zhvillohen nesër. Çfarë do t'i kërkoni së pari kur të hyni në zyrë ministres së arsimit, njëkohësisht edhe kryeministrit? Besoj që një pjesë të diskutimit e kemi bërë, dhe ideja është tillë që është pikërisht kjo që të bëhet reforma e sistemit të arsimit lartë dhe kërkimit shkencor. Është një angazhim i plot i ministres së arsimit zonjës Nikola, po gjithashtu edhe kryeministrit të vendit më kanë dhënë besimin. Nuk është një besim që nuk është një gjë që sikurse e thash varet nga unë, por ne duhet bëjmë gjithë mendjet shqiptare së bashku, mendjet e ndritura, pra akademikët më të mirë t'i bëjmë gjithë së bashku në mënyrë që të bëjmë një reformë cilësore dhe më jo të përshpejtuar. Qëllimi kryesor i punës tuaj do të jetë shërtimi i gjithë titujve akademik që janë dhënë pas 90-s. Sa tituj afërsisht janë dhënë gjatë gjithë këtyre 28 viteve? Nuk kam të dhëna. Kur t'i kem të dhëna, do mund të vi sërish në studio dhe t'i diskutoj. Po sa i takon këtyre viteve të fundit? Më duket se e keni një të dhënë. Në lidhje me tituj akademik profesoria asociuar, nga viti 2008-2016 janë dhënë 1371 tituj. Që është një shifër jashtëzakonisht e lartë dhe pa justifikuar, edhe për vende shumë të zhvilluara dhe me miliona banor. Patjetër. Unë kam ngritur atë shqetësim, zërin tim e keni gjithë andejnë për kronika dhe video, dhe pikërisht shumë për këtë ngrita shqetësimin. Një numër shumë i lartë për produktin shkencor që kemi. Pra, tituj akademik duhen shikuar gjithmonë në raport me produktin shkencor. Produkti shkencor i Shqipërisë nuk është në nivelet më të mira, është në nivelet më të ulta në rajon. Ndërsa tituj akademik janë dhënë në një numër të lartë dhe ky raport duhet rregulluar. Normalisht është një proces që kërkon kohë, është një proces që kërkon diskutim dhe nuk duhet bërë e përshpejtuar. Duhet menduar universiteti, reforma duhet bërë në mënyrë të tillë që të pasqyroj universitetin pas 10 apo 20 vitesh. Zoti Muka, unë ju falenderoj që ishit në studion e lajmeve të Ora News, duke ju uruar për detyrën, por natyrisht duke ju uruar edhe që të arrini qëllimin që i keni vënë vetes. Tani nuk mund të thoni që nuk kisha se çfarë të bëja. Faleminderit Beti, sikurse e përmenda, nuk varet çdo gjë në dorën time. Unë jam gjithmonë koherent në atë që them dhe do bëj të pamundërën si Taulant të ndërmerret një reformë cilësore, më duhet ndihma e gjithëve, ndihma e shoqërisë shqiptare, ndihma jote si juaja si media. Do t'ju uroja gjithashtu që të mos i detyroni njerëzit pastaj të thonë që kryeministri e bleu zotin Muka. Në lidhje me atë, unë lash një punë që është 9.000-10.000 euro rrogë në muaj dhe rroga e zëvendës ministrit është shumë herë më e ulët se ajo. Unë kam besim gjithsesi se që ju do të bëni diçka. Ju faleminderit.